akoma dy konkurente në garë. Janë dy konkurente relativisht të reja. Njëra prej tyre I ka provuar rrethet e garës edhe javën e kaluar. Megjithatë, shohim se si do të prezantohet Anisa Musta sonte. Falenderojmë studion Dance 3 Hapat për këtë performancë të mrekullueshme që na dhuruan këtu në Style Star. Anisa. Përshëndetje. Përshëndetje. Dukeshe shumë bukur. Faleminderit. Shumë faleminderit. Dhe me atë këngën në fond na bëre që të kërcejmë të gjithëve, edhe Miranda Dupin, që për pak kjo këngë ishte shumë e bukur. Të pëlqeu? Po. Kënga apo parat që odhi. Parat, po gjyshja ime si as qeni. Dhe me këtë shpreje, e mbyllim këtu. Anisa, tani publikisht, ti po blesh me para. E mbyllim këtu me shprejen e Miranda Dupit. Si ishte dhe njerë Miranda shpreja? Parat? Parat nuk ja as qeni. Bukur shumë. Për të mos humbur më shumë kohë, kthehemi nga vajzat dhe shohim se si kanë votuar ato. Do ta nis me Engjin, e cila ka vendosur 3. Përshëndetje Anisa. Përshëndetje. Duke shumë bukur sot. Faleminderit. Ata janë në backstage që më pëlqen shumë. Por ndoshta ke pak si shumë xixa për tematikën e maskilinos. E kuptoj që je në kazino dhe ndoshta ke dashur ta përshtasësh, ti je pak glam edhe bling e të tjerë, por mendoj që je pak më shumë e ngarkuar se ç'duhet tek pjesa e vetëve. Sikur mos kishe gjë fare poshtë, mos ta kishe jakën me papionin ose fjongën, po ti them do rini më bukur, por në momentin që vathat më varen tek jaka, nuk më pëlqen shumë. Gjithashtu, më pëlqen shof kreativitet tek pjesa e pantallonit, që është një ndryshe, por e kam pak të parë atë pjesën e pantallonit nga që është me xixa dhe me bling. Kështu që për mua je shumë bukur dhe është veshje skenike, por për pjesën e maskilinës, pavarësisht se ti ke sjell kapelen, jakën shumë të ngritur, mendoj që je shumë me shumë xixa dhe je nuk je 100% maskilina. Ke sjell shumë femër dhe shumë xixa. Përveç asaj ne duhet I përshtatemi edhe vendit ku po shkojmë. Anisa, po shkoje për ditëlindjen time në një kazino në Monte Carlo. Prandaj ke vendosur edhe detajet e ditave. Mendova se thjesht po shkoj në kazino. Gjithsesi, nuk e hedh poshtë prapa atë që thash, duke qenë se prapje me shumë xixa. Ke xixa tek vëthët, tek papioni, prap ke xixa tek rripi. Ke dy bryzylykët. Çanta gjithashtu, domethënë është, okay, është xixa pak më zbehet, por prap është tu maç bashkë me xixën e pantallonit. Mendoj që ke shumë xixa, shumë glitter. Gjithsesi po festoj edhe ditëlindjen time dhe prandaj përveç pjesës mashkullore që jam përshtatur me xhaketën me pantallonin, kam vendosur edhe disa xixa. Okej, Anisa, bëhemi gati për të kjuria. Shëndetje. Niko. Hello, jam me energji të mirë sot, nuk e di. Do shkosh tek ditëlindja e Anisës në kazino? Do t'i bashkosh? Nuk ka ftuar. Ja, po të ftoj tani. Jam I papërgatitur edhe, më jam shumë kanatkere si nga shtëpia. Atëherë. A është përshtatur temës së sotme? Atëherë, duke qenë se është ditëlindja e saj, është qendra e vëmendjes, normalisht që është brenda tematikës. Se sa shikoi mashkullore lukun, më duket dhe mua një luk I parë, më duket se dëgjova nga Engji, më duket si gjë e parë ajo pjesa e këmbës, më duket shumë ndryshe nga vajzat, por gjë e parë. Domethënë ajo tek Ne, ajo pjesa po. Kjo është parë nga Kylie Jenner, aty jam inspiruar edhe ndoshta këto kohë është sjell shumë në atë versionin që ishte me xhaketën edhe me të dyja këmbët, prandaj bëra këtë diferencën
si Niko do të hisha vëthët, sepse më pëlqen pjesa këtu, më kujton shumë zonjën. E thon kur e pash Mirandën e mendova direkt. Sa e fat të zheri që të ka që vjen kaq e bukur këtu. E flasim pastaj këtë. Do doja të hisha vëthët dhe kapelen. Është totalisht një kapele tjetër, është një kapele vjeshtore e cila vishet me një palto, një çik më dej, pra në përditshmëri, më pëlqen shumë byzylykët, pafund. E shikoj këtë detajin që e ke bërë këtu, më kujtoj detajin e këmbëve të violës, gjë që edhe asaj dhe ty ta vlerësoj. Dhe çanta më pëlqen shumë, pikisht çfarë është? Tani dua të përmend që çantën e ka marrë te Sergio Paganelli te qendra Toptani, ndërsa byzylykët të dy tek Partikolari, po tek e njëjta qendër. E unë për shtatën nuk e di ku do i kam kërkuar byzylykët që të gjeja të dy të njëjtë dhe vetëm aty i gjeta. Do isha vetëm kapelen, vëthët, do të ndryshoj, nuk e di çfarë modeli ke, mendoj se duhet të jetë diçka e mbledhur që të këshilloj vetëm çfarë do ndryshoja. Ta. Dhe kapucët. Unë nuk dua të justifikohem, por sot nuk shkova dot as te parukeria për shkak një problemi shëndetësor te kapelen e kam vendosur vetëm që të mbuloj katastrofën e flokëve të mi. Vlerësimi yt final. Më shumë nuk mëftove. Miranda. Unë ndryshe nga Niku, do të kisha hequr ripin. Më bën shumë blink dhe tani do vështyse se u verbova nga shkëlqimet. Pak të shkëlqej, kjo nga rëndësi. Tu të këmba janë shumë. Janë shumë. Po të kisha hequr ripin, do të ishte akoma më ndryshe dhe do të ishte një stil maskullor më sjell nga ana, po të kthesh profil nga mua. Më pëlqen detajet që ke këtu. Ka qenë komplet rastësi kur e pash atë. Sa dërsojmë të bën mbretta. Anisën sonte? Unë them që Anisa duhet të kishte hequr ose jakën ose vathën. Dhe ripin. E doja shumë minimal të shkëlqimin. Po me qenë se është në kazino, pranohet. Vlerësimi im për ty sonte është 4. Kemi një 4 nga Miranda. Bravo Anisa. Endriti? Atëherë, ku ishte vendi ku ti profesoj ditëlindjen? Një kazino në Monte Carlo. Në Monte Carlo. Atëherë, sa po më përmende, mua më erdhi në mendje një kostum oversize i bardhë, një çdo gjë e bardhë, një kapele që të rri drejt, të jetë shumë e tendosur drejt. Jo, kjo kapele jote është pak si ato kapelet që javëm dordolece të fusha, shumë e keshe. Në thënë, ajo të ka prishu komplet atë i shumë klas, edhe pastaj aty bje gjitha poshtë. Ndërsa bling blingët, gjatësia e vadhëve lidhet, pengohet shumë me detajnë që kete qafa, edhe bën shumë problem të ke pjesa këtu. Dhe më thënë, pjesa, po themi, nga këtu dhe si, për ka shumë probleme. Ajo pjesa e këmbës me diza është e parë, po është e bukur që se t'jen kazino vëmëndin dhe të reqish pa diskutim dhe dhe që ndra vëmëndis për ditë lindje. Takat janë një gjë që kemi folur disa herë që janë shumë të pare dhe shumë përdorura. Unë nuk e di se si ndodhi që unë përbëm i keshë juris, po të reqish. Faleminderit, Juria.